Ai të donë, ai ndosh më rogë me mua, se bre rejze, se bre lëngë e qëtë njërë. Unë e hire në porë kërë, si bërë filenari, unë i të tërë mjërë. E në jërë si do ti, du të afërra. Po shka, anë tu jetë cëllë ndë bjemër dush, unë e ta thëmë bjemërën, që dënë me thonë ti, ta thëmë. Qysh duhen e ta thonë? Po s'fol va. Hajt. Qysh duhen e ta thonë? Zha. Hajt, thëlla ire. Zonja. Mos më ba nërvoz pa lidhje. Hajt. Zonja. Zdoko. Zonja Vrima. Mos më thonë mbiemrin ashtu. Veleshaj. Ashtu. Zonja Vrima. Po ma the dhe mbiemrin. Kjo që ka Gresa Vrima. E ka Zonja Vrima. Gresa Vrima. Ka mbiemrin Vrima. Vesh ka lëzëm kur. Rezart Veleshaj. Ka dalë me më. Ashtu. Gresa Vrima. Pas ta kërgoj lari jodë i Veleshe. Kur dalim. Drenush mos i vol. Kur dal nga tregoj undy. Me çfarë ke biznesin e kësaj Misponja dhe këtu. Ai drejtë se komo lirë komo dit fo. Ta tash filloj çik më tepër. Shu shu vras ekonomikisht më shumë vras. O zemra jam. Ma ka zonja vrimë. Ne do fillim vetëm ka thon bën në gati. Po ne vetë po ta loc atë. Çfarë han më që ka ka vllap kështu më. Çfarë ka hungur kjo më? Gjysura ka zgjotë i sajt drejt. Mos pëthi i lachet e mizave, që nga baba jo, vërdat, mos pëthi i lachet e mizave. Po dhe, po në përshatajm që shto, përshka këti lacheve të mizave. Po dhe, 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 po ti e zemër si bub edhe on e të kile. A e dhem ti këtë pun? Ti e një bub edhe on të kile. Buba kill. Me ma fy? Apo don me ta fy? Buba kill. Kot, pare, me budale. Në futemi mai në rënë, thana, dhe. Zdo së sërë amë redaktës. Qa? E ku kërë shumë. Ha? Që kjo është?